Rehan gjan me një baba për ne. Këto kanë qenë fjalët e para të kapitenit të rikthyer në kombëtare, Mërgi Mavraj. Mbrojtësi Kuqezi tregon se skuadra duhet të harrojë paraqitjet e mëparshme dhe të forcojë grupin për të arritur tek rezultatet. Duket shumë simpatik, shumë i qetë, një njeri pak si më thonë si baba i jonë, dhe më thonë e ndigjon, është i bëtëqeshur, është i sjellshëm, gjonat taktike nuk i vlerësoj dojtë se është shumë heret, por nga shikimi parë duket shumë simpatik. Besoj që kjo Nations League na eci shumë keqë, por përmisun paraqitje tonë, besoj që rezultatet do vinë avash-avash. Normalisht që në këtë skuadrë që jemi tani ka pas shumë ndryshime në 12 muajt e fundit. Për herë të parë që pas tumbimeve për Kristian Panucin, ka folur edhe Ermir Lenjani i rikthyer gjithashtu në përfaqësuese. 29-vjeçari i cili aktivizohet në Zvicër, tregon ndjesitë e lënjes jashtë nga ish trajneri në një kohë kur gëzonte formë të shkëlqyer. Shumë i nati më ka ardhur në atë moment që nuk e isha dhe që ndodhi me Panucin, ama ai me thonë drejt së në buhet ai ma shqiptarë se une. Qipre i minis që e kom pas fanelën vesh deri tash, edhe për që ata i kom thonë drejtën qishë e kom pas une me ata personalisht. Kombëtarja shqiptare do të vijojë përgatitjet në Durrës, ndërsa në datën 2 qershor grumbullimi do të spostohet në Gjermani në prag të takimit me Islandën.